Ne, të gjithë opozita, jemi të vendosur, nga i pari, deri i fundit, duke lënë gjithçka, tutje, po themi ndasi, apo mendime të ndryshme, dhe do duhet të gjithë opozita, çdo qytetar opozitar, çdo qytetar shqiptar, i ftoj që ditën e hënë, sot një javë, në orën 18 në Tiranë, për protestën më mashtore që ka njohur gjatë tyre 34 viteve demokracia. Pika e fundit që derdhi gotën e ujit ishte dënimi dhe burgosja e një kryetarit Partisë Demokratike Ervin Saljani. Çfarë ka bërë Ervin Saljani? Ervin Saljani është i burgosur i pasë politik. Nuk është arrestuar, nuk është dënuar, nuk vuan dënimin për korrupsion, për tendra, për gjithçka, por vuan dënimin për një vepër penale të një kallëzimi të rrem publik që nuk ekziston. Neni 305 i kodit penal e ka përcaktuar qartë kur është kallëzimi për para institucioni të policisë apo të prokurisë apo kudo. Ndërsa këto manipuluan prova dhe ka bërë një proces politik të pastër dhe një hakmarrje primitive, personale, duke filluar nga zoti Rama, zoti Xhavaj, Partia Socialiste dhe gjithë majoranca dhe ai sot po vuan burgun e tij. Ndryshimi i opozitës, ndryshimi i zotit Saljani, nga zoti Rama, nga Partia Socialiste, nga gjithë deputetët e opozitës është ky. Ato vendimin e gjykatës kryesuese për zonjën Xhaçka, që ishte në 23 janar të vitit 2023, nuk e ekzekutuan. E mbatën në sekretar dhe nëpërkëmbën kushtetutën. Ndërsa opozita, zoti Saljani, vendosi që pavarësisht vendimi hapës i politik, kundraliqën me ligjin, vati dhe povuan sot atje dënimin në burgun e Firit. Kjo është diferenca jonë, dhe jo ato propaganda që për zoti Rama, propaganda që për majoranca, ata nuk respektojnë kushtetutën dhe ligjet. Ne respektojmë çdo vendim gjykatës kushtetuese, pavarësisht që pjesë segmente të caktuar të sistemit të drejtësisë janë kamxhik politik në duart të majorancës për të dënuar opozitën. Dhe jam i bindur që qysh nga sot, siç je fati i Vicalianit, do kemi përsëri kolekton që ne do na çojmë përpara drejtësisë, do na fabrikojnë prova për ta arrestuar, për ta dënuar. Por nuk duhet të tutemi, nuk duhet të kush ka vendosur të ndeshet në regjimin, du ta bëjmë. S'du të kemi frikë. Kjo do të jetë dita e nisjes e protestave dhe pandalimi. Zjarri opozitar do duhet nisë sot nga grupi parlamentar dhe njëherë, thirrje të gjithë shqiptarëve, thirrje të gjithë popullit opozitar me datën 7 tetor, ora 18, këtu në Tiranë, që të gjithë të japim këtij regjimi sepse po instalohet tirania. Faleminderit.